Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe kanë qenë investitorët e para të jashtme për Kosovën dhe pavarësinë e Kosovës. Edhe në bombardimet e vitit 99, kanë qenë lider të fushatës së bombardimit Miloševićit, Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe. Pra, së jashtmi, Kosova është investim politik i Shteteve të Bashkuara dhe Britanisë së Madhe. Së brendshmi është investim i luftës çlirimtare me pushk të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe i luftës intelektuale dhe shpirtërore të gjithë shqiptarëve të cilët kanë jetuar në Kosovë, të cilët për një shekull nuk hoqën dorë nga aspirata e shqiptarëve për çlirim, për bashkim kombëtar dhe për shtetin e Kosovës. Duke qenë kështu, duke qenë Britania e Madhe investitore, e shikoj si krejt të natyrshëm angazhimin e Britanisë së Madhe, edhe më të dërguar special, të cilin e ka sjell para disa kohësh, edhe me vëmendje të posaçme me ish kryeministrin dhe ministrin e jashtëm, zotin Cameron. Çfarë do të thotë kjo? Vizita e tij ka ardhur për shkak të dhënave se Ballkani mund të destabilizohet dhe Serbia mund të ndërtoj aksione për destabilizimin e Kosovës dhe paqes balkanike. Britania e Madhe, kemi parë qartë, ka një objektiv. Uljen ose zhdukjen e influencës së Rusisë në Europën lindore. Dhe në kuadër të kësaj politike të madhe, ata po investojnë tek konsolidimi i shteteve pro-perëndimore, i shteteve pro-NATO-s dhe të NATO-s dhe shteteve kandidate ose potencialisht kandidate për tu integruar në Bashkimin Evropian. Pra në këtë kuadër e shikojmë si një vizitë shumë pozitive, e cila jep garanci dhe jep siguri për Kosovën dhe i tregon Serbisë që Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe nuk do ta lëshojnë Kosovën dhe nuk do ta ulin gatishmërinë, sepse e gjithë politika e Serbisë ka qenë për të matur gatishmërinë e Shteteve të Bashkuara të Britanisë dhe Gjermanisë në rast se Serbia shkakton trazira në Kosovë. Dhe këto shtete, Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe dhe Gjermania, provokimit të Serbisë për të parë gatishmërinë e botës perëndimore kundrejt Kosovës janë përgjigjur duke i treguar se janë të gatshëm për të mbrojtur Kosovën dhe për të mbrojtur investimin e tyre në arkitekturën ballkanike të paqes. Indrit, edhe një pyetje të fundit, e cila do të lidhet me politikën e Kosovës, edhe me performancën se si u duket Albin Kurti dhe si po e drejton ai Kosovën, por gjithashtu dhe për opozitën e Kosovës, sepse në sytë e mi duket sikur ka të njëjtin problem që ka në Shqipëri me jori përthëritje të figurave shumë potenciale dhe duket sikur një pjesë e tyre nuk arrin dot të japin verbin politik për çfarë janë zgjedhur aty. Ju vetë si e shikoni? Unë dua t'i shmangem më futjes në polemikën partijake në Kosovë, por shikoj që zoti Kurti ka mbajtur qëndrime relativisht të mira në planin e politikës së jashtme, por nuk ka realizuar premtimet në politikën e brendshme, premtimet për ekonominë dhe për shtetin, të cilat janë shumë të rëndësishme për popullin e Kosovës. Ne nuk mund kemi shtet të Kosovës të fortë dhe të konsoliduar, në qoftë se qytetarët e Kosovës nuk kanë para, nuk kanë pasuri dhe nuk kanë rehati, dhe nuk kanë institucione të forta dhe të drejta. Sa i përket opozitës, besoj se opozita ka dobësuar rolin e saj në mungesë të leadershipit dhe duke tentuar t'i mbajnë partitë politike si klienteliste dhe si trashëguese të disa interesave të cilat kanë qenë aty.